E nderuara drejtuese e seancës, të nderuara kolege dhe kolegë deputet. Në fakt, përpara këtij ligji sapo mbyllëm 2 ligje, që kishin në thelb mbrojtjen e gruas, praktikisht edhe të familjes. Por unë vetë, në fakt jam sot, pasi kam dëgjuar 10 se 5 për 2 ligje, kolege, por dhe shoqe dhe miket mijat, pa tekst, si që themi një ca pjesë të shqipfoljes, sepse diskriminimi që ndodhte para 8 vjetësh me gratë që smurshin me kancerin e gjirit dhe që nuk ndodh më, nuk u prek fare sot, edhe pse sot është një nga 31 ditët e tetorit roz. Unë e baj këtë fjongo, sigurisht prej 8 vjetësh, e flas sot jo vetëm si politikan dhe ministër shëndetësie, por flas si djalë nëne, si burr bashkëshorteje dhe si baba vajze. Në krahasim me para 8 vjetësh. Zbulimi i hershëm është falas. Kirurgjia me salitet lartë është falas. Radioterapia është falas. Kimioterapia është falas, të paktën për këtë sëmundje. Sot, unë nuk kam turp të ripërsërisë këto gjëra. Të vim tek ligji, por me qenë se ministra në emër të qeverisë shprehu disa habi, atëherë ministre dua të shpjegoj që edhe sot nuk i keni kuptuar propozimet e kuvendit. Projekti juaj nuk flet për 2 matje, s'flet fare për matje. Ju flisni se në rast vlerësimi risku do t'i shtoni dhe ju themi jo. Sepse ju mund dilni me anomali dhe 0,1% dhe mund t'i shtoni. Ne ju themi jo. Ne ju themi 5% nuk do i shtojmë. Dhe nëse flasim për konsumatorët dhe biznese për kostot, çfarë do të thotë që 5% e matjes së pompave të naftës të jetë gabim? Do të thotë që 1 në 20 njerëz e marrin gabim atë që paguajnë. Do të thotë që $70 milion të shqiptarëve sot shiten në mënyrë të gënjeshtërt. Këtë kërkon ai propozimi jon. Çdo biznes nafte, çdo avokat i këtij biznesi, ta uli defektin dhe shmange nën 5% dhe s'ka për paguar asnjë centes më tepër. Dhe ta ulin vetë. Nëse me kosto o pa kosto, ligji nuk flet për kosto. Kostot i keni ju, jepjani vetë me 0, me 1 apo me sa doni lek. Se ligji s'flet fare për kosto. As projekti që ka sjellë qeveria. Së dyti, nëse ne ja dolëm të bëjmë revolucionin digital, ka këtë vit 4 raporte ndërkombëtare në shërbime publike, është e domosdoshme në dekadën ku hym, ku digitalizimin ta shtrim në gjithë jetën tonë sociale dhe ekonomike. Për çfarë flasim ne për 5G? Flasim për internetin e sendeve, që pajisja të gjenerojë të dhëna, që ka kosto shtesë, po t'ishte për mua, unë e vija me djen fuqi, matjen e gjithë energjisë inteligjente dhe të gjithë ujit inteligjent. Sepse sa kosto shkurtohen, po nuk është OSHE-ja gati. Pse OSHE-ja po vetë sot matca inteligjent? Pikërisht për të menaxhuar më mirë pasurinë e shqiptarëve, për të kursyer dhe për të investuar. Siç e ka kosto shtesë, matja e ujit smart dhe matja e energjisë smart. Nuk është kosto shtesë. Se po t'ishte kështu, bota nuk bënte as 5G, as i healthin dhe ne nuk bëni me detyrim të gjithë shërbimet online. E dim që ka kosto. Prandaj quam 15.000 tableta familjeve të varfra. E dim që interneti kushton, po e kemi të provuar edhe në rastin e pandemisë se investimi në informatik është vendimi i dur dhe sot nga jeta publike duhet ta shtrim në çdo qelisë të jetës sociale dhe ekonomike. Dhe me që flasim për naftën, dhe mi sot ishte dita e gruas rurale, nuk mund të pa thënë edhe vendimin më të fundit që i heq 3 taksa naftës të fermereve dhe të fermereve. Pra nuk i heq vetëm akcizën. Ne i heqim në 1 janar naftës që përdoret në bujqësi 800 lek, dhe Lulzim Basha propozoi vetëm 240 lek, dhe duhet të kem një gjë, sepse kam dëgjuar kolegë të mi që thonë 70.000 apo 80.000. Jo, ne nuk kemi vënë tavan sa fermer do të marrim. Çdo fermer po të ketë nipt, burëm të deklarojë online. Sot janë 47.000. Le të marrin nipt nga nesër, le të bëhen edhe 100.000 po duan, ne mendojmë që vitin e ardhshëm, dhe prandaj aq para kemi alokuar sot, do të jenë rreth
115.000 hektar që do të marrin naftën pa taksa. Është rreth gjysma e tokës punueshme, sepse fal investimeve tona 7 vjeçare me 200 milion dollar, sot ja kemi dalë që të kemi 240.000 hektar në ujë. Dikush më thotë pse e bët sot. Po duhet investonin 200 milion dollar që të vaditeshin tokat. Duhet i çonim çdo bashki eskavatorin e madh, kemi çuar 60 të tillë që kanalet pastroheshin. Ulëm inputet dhe kanë TVSH zero. Sigurisht kemi shumë për të bërë akoma, dhe ajo ku jemi më deficitar është dhënia e tapis së tokës. Por, ajo çfarë kemi diskutuar në komision nuk krijon pabarazi. Ne themi nga 1 janari 2023, çdo matës i ri që vjen në Shqipëri do të jetë inteligjent, dhe unë besoj se nëse ne thamë që macat inteligjent do përdoren në Shqipëri deri në 31 dhjetor 2028, unë jam i bindur që vetë biznesi shqiptar, vetë familjes shqiptare, vetë zhvillimi i kohës do t'i nxjerrë ato maca shumë shpejt nga përdorimi. Faleminderit. Faleminderit zoti.